Mirëmëngjesi, jemi rikthyer në studio dhe tani do të kemi një lidhje me Skype me një kolegen ton nga Britania, me Remzie Zeka Sherifi. Mirëmëngjes, kënaqësi që të kemi sot mes nesh virtualisht. Do donim shumë të kishim në studio, por ngelet për erë të tjera, besoj. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi Bora, mirëmëngjesi Romini dhe Keli. Faleminderit për ftesën që të ju bashkangjitem këtë mëngjes me programin e juaj. Përshëndetje. Kënaqësi për ne. Shurime për dekoratën, për çmimin, për vlerësimin që është bërë. Shumë faleminderit. Kjo dekoratë është privilegj vërtet për mua, por e ndij si nder edhe për kombin edhe për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Si erdhi ky vlerësim nga mbreti Charles? Ishte ju patjetër nga puna juaj jeni evidentuar prej shumë vitesh, prej shumë kohësh për shkak të ndihmës që i keni dhënë refugjatëve aty në Britani. Shpërblimi i tillë, domethënë titujt e lartë të mbretërisë ikën dy herë në vit, me rastin e ditëlindjes së mbretëreshës së ndjer tani dhe në vigjilin e vitit të ri. Nominimi është prej njerëzve, prej rrethit, prej institucioneve me të cilët ke bashkëpunuar dhe me ju thate, dhe me thane është një grup qytetarësh apo institucioni me disa qytetarë të cilët nominojnë. Nuk është vetëm një person që e bën nominimin për ju. Me të thënë të drejtën, ende nuk e di se cilët janë ata të cilët më kanë nominuar prapa këti nominimin nga se vërtet e kam një rreth të gjërë të bashkëpunëtorëve dhe të organizatave me të cilat kam punuar tash 24 vite. Zonja Remzie, këtë titull, këtë çmim dhe këtë nderë për ju vjen në një moment që opinioni dhe politikat për emigrantët nuk janë fort të mira. Nuk është gjendja më e mirë dhe pastaj vjen një shqiptare që nderohet me një titull të tillë. Që do thotë vlerë dy fish dhe për ju dhe një shembull shumë i mirë edhe për vendasit aty. Po kam mëse dy vite që është propozuar, dhe me thënë, ajo marveshja mes Britanisë madhe dhe Ruandës për t'i dërguar azil kërkuesit, po sa të arrinë në Angli, për t'i dërguar për të aplikuar dhe prit për procesin e aplikimit në Ruanda, një shtetë si që dim që nuk gëzon reputacion dhe nuk ka liri të plot për drejtat parsore të qytetarve. Më pas taj kohëve të fundit ka qenë një retorike ashpër si në qarqet e medjave, po ashtu edhe në qarqet e qeverisë Britanisë madhe, me ndrimin e qeverisë, edhe kashi emigrantëve, e posaçërisht kashi emigrantëve shqiptarë, kështu që vërtet ky nominim për mua ka qenë për t'ju dëshmuar dhe treguar, edhe ne jemi Europë, edhe ne kemi kualitete, cilësi, kontribuojmë pavarësisht gavim në këtë shtetë, dhe japim kontributin ton maksimalisht aty ku jetojmë e punojmë. Dhe një herë të nderë për të gjithë shqiptarin, po them në momentin që ka arritur lajmi për dekorimin tim. Po ju vetë, si keni shkuar në Britaninë e Madhe? Keni shkuar me një program të BBC-s, apo me një program profesional, apo keni qenë emigrantë si gjithë tjerët? Fatkeqësisht si shumë kosovarë viteve të 90-ta, edhe unë kam qenë detyruar me forcë, me braktisë vendlindjen dhe me marrë rrugën me plot ankth, kudo që mund të mbrim në një zonë të lirë dhe kështu arritëm, pasi që shtëpia ynë është gratë në natuar, po për fatë të keqë, përse vetëm për 5 minuta e kemi evitu rezikun që të gjithë të mbesim në ngërmadhët e shtëpisë dhe të ne, dhe me thanë, në është thanë që të me liru vendin. Nuk duha të shkoj mbrapa në historinë e Kosovës, se gjithë shqiptarët në Shqipëri dhe kuda që janë, kanë ndihmuar dhe kanë qenë aty për ne kur kemi pas nevoj. Dhe jam gjindur në kampin refugjat në Stankovec me 3 janë bashortin dhe qytetarët të tjerë të cilit kanë pas nevoj për mjekim, për tretman mjekësor. Dhe kam qenë në listën atyre për intervenim kirurgjik për të evakuar në Britani të Madhe. Dhe më thënë, s'ka qenë përgjidhja ime në aeroplan, kam mësuar se do të zbresim në aeroportin e Prestiku, që është të 10 minuta largë i Glasgow, pra në Skotsi. Sa vjetë që ke qenë atë ko, kërë e larguar? 25 vjetë që
Thash llogaritë çfarë moshë jam. Jo, nuk jemi të mirë aritmetika, as më tepër nuk i tregon, nuk i tregon vitet. Jo, në fakt e pyet. Jam shumë transparente. Po. E pyes, të pyes për moshën, sepse duke pasur parasysh faktin e një eksperiencë e karriere në vendin tënd të lindjes, e profesionit tënd, pa diskutim, të shndërrohet komplet jeta duke shkuar në një vend tjetër dhe sidomos në kushtet ku ju shkonit. Si ishin fillimet tuaja aty, tuajt personale dhe familjare gjithashtu? Po, jeta më ka mësuar se duhet të akceptoj situatat në të cilën gjindem dhe pavarësisht ka ndodhur duhet gjithmonë me gjithë një fije shpresë dhe një fije drite për të rekur, për iniciativat dhe inspirimin që e ka marrë nga fëmijët e mi, se me që kemi përjetuar ankthjen e luftës, vërtet për mua ka qenë lindje e dytë për mua dhe fëmijët e mi, universit dhe me thanë dhe fati, që kemi pas që ati mbi kohë, pa i dëgjuar krismat e bombardimet dhe luftës. Ky ka qenë edhe inspirimi im që të rekim aktiviteteve me komunitetin pikës pare, me komunitetin Kosovan, nga se nuk ka pasur refugjatë të tjerë në Skoci të ardhur në vitet e 90-ta. Nuk e kam ditur gjuhën angleze, flas 5 gjuhë të tjera, por kur nuk kam menduar se duhem të mësoj dhe gjuhën angleze, mirë po, pavarësisht kësaj, pas 3 javë kam filluar me bashat kosovaret me iniciativën time, dhe me thamë me kriju grupën e valtareve, me të rinjët dhe të rejat, po ashtu dhe grupin e dramas, duke përdorër atin kontemporar, dhe me thamë lëvizjet me shprejhet për të treguar rëfimet e shtektimit tonë prej Kosovës këtu, si dhe njësër aktivitetesh me gra, dhe me thamë të cilat disa për tyne nga 360 Kosovar të cilët janë evakuar me planin humanitar në Skoci, gjdo familje ka pas një antar të familjes e cili ka pas nevoj për tretim mjekësor. Ka pas aty të lënduar, njërës me plumba në trup dhe 5 për tyne ka qenë me diagnozë të kancerit dhe njën nga ta jem edhe unë. Dhe ishte ajo koha e pritjes për përim. Dhe me thamë të ishte një pritjes në mërënçme, që të bëjnë të shqipë. Kjo bëjnë të përëm e të përëm. E humbëm pak zërin, e humbëm pak zërin, patëm një shkëputje fare të vogël, po. Më jetë, ma mërë mëndja se Thelbin e morën vesh, jo Thelbin, po morën vesh edhe detajet, pra, që në ditët e para, kur ke mbritur atje, jo thjesht je mjekuar, po je ke qenë dhe aktive, dhe më për të evidentuar, me një sfidë personale. Për të evidentuar Dardaninë e mënyrë tjetë. Kërkoj ndjes. Faleminderit. Për të evidentuar Dardaninë e mënyrë tjetër, pra me një lloj realiteti tjetër, për t'ju qasur në mënyrë më europiane, për të themi, mikëprizve të cilët ndoshta kishin edhe paragjykimet e tyre që vazhdojnë i kanë, dhe më ndaj neshtë. Po paragjykimet ende egzistojnë dhe ishte vërtet shumë vështirë në ja uspjegua vendasve. Për Kosovarët edhe ka pas publicitet, ka pas edhe lajme dhe gazetat të cilët i kanë pregaditër sa do pak se do të arrinë të evakuar nga Kosova. Po me që po themë në Skocis ka pas refugjat, ka qenë vërtet një barierë e madhe në mes neve të posaritorve dhe qytetarve të Skocis, dhe kjo më ka shty, do me thanë që për pos angazhimit që t'i kyqi pjesëtarët e komunitetit në angazhimit të përdeqve për të ju dhanë hapsin për të integru dhe mos me u këthy mbrapa dhe me kujtu momentet e të merit e luftës, dhe me thanë me u këthy lumëturin sa do pak fëmive të cilët u a këshin vjen lumëturin, ishte qëllimi që t'ju tregojme dhe atyre se ne kemi vërtej që ka me ufru dhe me kryu mundësi, do me thamë, me kryu ura bashkimi me qytetarve të posa ardhër edhe qytetarve vendas. Do me thamë, gradualisht, për mes iniciativës personale, të them në bashkëpunim me Kosovarët tjerë, dhe kam punu shumë punë vullnetare para se e ka marrë pozicionin drejtimit e organizatës Merit Integration Network, ku kam punu 18 vite, po ka shisaj paralelisht e kam themelua dhe shoqatën shqiptare skoceze. Do përsa në gjdo aktivitet, gjdo njës, ka qene
dizajnuar në atë mënyrë që ti parafroj qytetarët e posa ardhur me vendas, do me thonë të ndërtoj ura bashkimi dhe integrimi, si dhe qëllimi tjetër ka qenë për pos, do me thonë, misionet kryesorë për t'ju ndihmuar refugjatëve në procesin e aplikimit, për t'ju njoftuar ata me të gjitha të drejtat e tyre, për pos fushatës, për drejtën e punës dhe drejtën e votës, që ka qenë pjesë e aktivitetit tim për këto vite, e kam marë si për bazë artin, sepse artin nuk ka kufi, nuk një teritor dhe nuk ka gjuhë dhe fe, dhe për mes të gjitha formave të artit, duke filluar prej masë 12 ekzibicione në muzeumet e Skocisë, kriimin grupit letrar internacional me shkrimtarë të cilët kanë shuar vendin e tyre dhe mundësia e tyre që të kyqen dhe të tregojnë rëfundimet e tyre, kemi botuar 5 publikime, si dhe unë kam botuar një libër, dhe më thamë, vetëm për t'jau hap dhe ndrit mendjen e zemrën vendase për të kuptuar halet e njerëzit të cilët lënë çdo gjë mbrapa për një apo arsye tjetër për të filluar jetën e re nga e para. Zonja Remzie, ju thatë pak më herët që jeni përballur me një sëmundje të rëndë, ka qenë gjatë kohës që ju keni shkuar në Angli, aty e keni mësuar lajmin apo edhe gjatë kohës që ishit në Kosovë? Jo, kjo ka filluar në vitin 1996 në Kosovë dhe mandej pas operimit të parë, derisa që ndroj në kampin në Stankoves, u kontrolovat nga mjekët pa kufi të Francës dhe aty ishte, dhe me thanë, edhe një nevoj për një intervenim tjetër dhe kështu që isha për shpeti, dhe me thanë, mrenda 3 javë më evakua në Britani. Dhe me thanë, ju ishit e operuar në kamp? Më parë po edhe me kimoterapion, edhe do me thënë kashi luftës, kashi humbjes punës, kashi të merit e balafaqoj me kancerin, por me të thënë të drejtën, kur është puna personale, bësh me efort, se sa përjetimeve të luftës, dhe kur arrita këtu, po thëmë, isha në listën për të pas edhe një intervenim, kam pas 2 intervenime, pasi që kam barë këtu, dhe jam mjekuar ndërkohë, ende jo në kontrola, dhe me thënë, gjithmonë është aty bëmësia që prapë të shfaqet, por kanë kaluar 25 vite, jam mëse e lumtur që kam përjetuar rritjen e fëmijëve të mi këtu, të cilët janë edukuar dhe janë shkolluar, dhe me thënë, më kanë plotësuar të gjitha ëndrat dhe më kanë bërë realitet me ardhin këtu nga se fëmijët janë shkolluar, unë kam pasë tretman sigur të mjekësor, i kam prit një pat dhe mbesat dhe jam vërtet e përmbushur dhe çdo gjë që të ndodhë në tarmen jam e lumtur për këtë jetë që kam bërë dhe për të arriturat, jo vetë më të bukur për fëmijët e mi si dhe të gjithë kosovarat, por edhe shqiptarat të cilët më pastaj të më thanë numri qytetarve me origjinë shqiptare të është mbi 1000 veta, 211 jemi kosovar dhe të tjerët janë gjatërorë e tjera, kanë reputacion, kanë shi, gjithasaj që ka po shkruat e po prietot në Londër, në Britani të Madhe, në Skoci, komuniteti shqiptar vërtet gëzon një respekt të posaçëm se shumica e tyre kanë mbaruar studimet, janë punëdhënës dhe janë punëtorë vërtet të denjë ku punojnë dhe është krenari për ne, të më tanë që të arriturat e brezit të rritë që po i bëjmë këtë vend. Një do duhet të bëjmë një provokim, qofë sa më lejo, në kuptohet, kur ju keni shkuar në Britaninë e Madhe, si qytetarë të Kosovës, ishte më e lehtë për të qëndruar në Britani, sepse arsyeja e terrorit që ushtronin serbët ishte e mjaftueshme që të fitonit azil. Por në atë kohë, shumë qytetarë të Shqipërisë dhe trojeve tjera kanë ardhur në Britani dhe janë deklaruar si të Kosovës. Madje janë deklaruar me emra, mbi emra të Kosovës dhe me vendbanime të Kosovës, parësisht se mund të ishin nga Vlora, nga Tirana, nga Shkodra, ku e diun se çfarë. Ju këtë si e keni përjetuar? Kosovarët të cilët kanë ardhë këtu, të gjithë kanë ardhë në mënyrë të organizuar. Nuk po flasë për Kosovarët, po flasë për Shqiptarët, që janë qitë si Kosovarët. Dhe më pas taj, numri Kosovarëve është përgjysmuar, nga se gjysma janë këthyrë mbrapa në Kosovë pas një vitit të lejës së qëndrimit. Mirë po, vërtet, me të thanë, në kam pasë raste të tako me shumë vlezër e motra shqiptare, nga të gjitha trojet shqiptare, dhe
në Glasgow, dhe të thënë të drejtën, shumica e atyre që kanë arritur nga trojet shqiptare, kanë aplikuar për azil për shkak të hakmarjes dhe nuk di rastet personale të njerëzve këtu që janë deklaruar se të Kosovës. Kemi shumë edhe nga komiteti shqiptar, dhe më thonë, nga Shqipëria të cilët janë profesor, janë mësuese dhe bëjnë ndeshje. Edhe në rastin e hakmarjes nuk besoj se gjithë kanë qenë të rrezikuar nga hakmarja, por janë tre, është një mënyrë për të qëndruar. Puna ime ka qenë me i integru pa marrësisht arsye dhe pse kanë ardhur. E kuptoj. Vendimi më i vështirë në jetë është me lëshu dhe braktis vendlinjen. Pa dyshim, motivi pastaj është i ndryshëm. Nuk ta balancosh me asgjë tjetër, dashuria ndaj Dhëut dhe nisja është, thëmë, janë shumë arsye të forta për se cilin që lënë çdo gjë, lënë pluhrin dhe kaldërmat e vjetra, shtëpin dhe polen ku janë rritur e ngritur për të fillu jetën e re, por pambarësisht punës që kam bërë nuk kam hyrë në detalet me spekulum. Ja, kjo ishte përgjigjja që unë doja, praktikisht. Me ndru jetën aty në për të mirë. Po. Ju drejtu aty në ku është, cili është avokati më ekspert në lëmin e migracionit. Jo, pastaj kjo është tjetër histori. Vërtetim, po një referenëse janë kyçur dhe janë aktiv në komunitetin, dhe më thënë, në çështjet kam punuar gjithë këto vite, asë një herit, për asë njerë kam takuar mirë, apo gjatë nuk i kam pyetur pse e keni braktisur, nëse ata nuk më kanë rëpë. Juve tani jeni qytetare skoceze, apo jo? Vërnoni? Jeni qytetare skoceze tani, apo jo? Jam qytetare britanese, po. Britanie. Pasaporte Vendit të Bashkuar. Tani një pyetje tjetër, provokacion edhe kjo. Kjo është zanati jo, nuk kemi që në bëjmë dhe. Po, e kam të kjo. Pyetja tjetër është që ju keni marrë dekoratën nga mbreti Charles i III, do më thënë, ndoshta mbreti më i njohur në botë. Por, Skocia nuk është dakord me Brexit. Skocia nuk është dakord me shumë... Jo, kisha fjale, në qofë se do të thrisin një referendum për të qenë pjesë e bashkimit Europian dhe jo e Britanisë, pra një referendum për pavarësinë e Skocisë, që njëherë është thirrur, po ka dështuar. Tani me situatat e reja, ndoshta rithiret. Juve si do të votonit, që qëndronit brënda kuadrit mbretit Charles, pra monarkisë, apo të shkëputëshim nga monarkia? Kjo është një pyetje vërtet delikate, të thënë të drejtën, se janë shumë çështje ekonomike, të cilat janë të lidhura përmes Anglisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Skocisë, dhe është një hendek, dhe më thanë, nuk është e sigur se si do të, në cilin drejtim do të shkoj Skocia, po që se ndahet nga Mbretëria e Bashkuar, dhe jam neutrale në këtë përgjegje. E, kuptoj. Kjo është përgjegje politike, në përgjegje gazetareske. Zënjër, Rezmije, përsa i përket profesionit tonë për bashket, gazetarisë, ju vazhdoni ende t'jeni aktive? Të punoni në radio? Në fillim kam qenë aktive, kam dërgu informata dhe televizionin shqiptar, si dhe në Kosovë, nga këtu për jetën dhe qashtet dhe në gazetat kosovare. Mirë, po me dedikimin tim të plot, për që ndihmuar atyre që kanë nevoj, dhe më thënë, tër ajo pintaria ime, dhe më thënë, potenciali im ka qenë dhe të shkruarje së skenareve të produkcioneve të cilat janë shfaqur, jo aktive gazetare, mirë po shkrimi është një pasion të cilin vërtet e kam për zemër dhe më kanë ndihmuar shumë, dhe me thanë puna ime gazetareske, ajo njëra e komunikimit me qytetar dhe si e dini si gazetare nga njëherë, jo për shumicin e rasteve, dhe është jashtë institucionit për të gjetur burimet, për informim, për cilën mbredhje dhe debate dhe takimet të ndryshme. Dhe me thëna, jo mënyra e komunikimit, si dhe kam qenë përheqër programin për fëmi, si dhe për të rinine dhe emisionet drejt për drejt, në Radio Gjilan kam qenë gazetarja e parë, grua në atë kohë,
Dhe, dhe me thënë, ajo kapërcimi të gjitha barierave, përvoja në Kosovë më kanë ndihmuar, dhe me thënë, pavarësisht që nuk e kam folur, gjuhën, nuk jam dalur, kam gjetur mënyrat me të cilat kam komunikuar, përpos me qytetarët, dhe me thënë, skocezët dhe me qytetarët të tjerë, dhe më kanë ndihmuar shumë profesioni, para prakë dhe eksperienca para prakë, dhe me thënë, në zhvillimin e një karriere plotësisht tjetër, dhe më thënë, baza humanitare dhe se që tash edhe në ndihmën e të gjitha tyre që për një apo arsye tjetër kanë mbrahtisur vendin dhe kanë filluar një jetë të re. Pa tjetër. Rëgje, në fakt duhet të thuaj që jeni realisht për të komplimentuar për gjithë energjin pozitive, gjithë forcën që keni gjetur për të përballuar sfidat që nga lufta e vendit tuaj, e vendit tonë, pa diskutim edhe sfida juaj personale me shëndetin. Dhe tashmë merret ky vlerësim për ju, vlerësimet e tjera dhe sukseset i pasur gjatë gjithë jetës tënde. Duke të uruar shëndet dhe faleminderit shumë që ishe sot me ne. Shumë sukses e dashur. Faleminderit. Faleminderit shumë për hapësirën dhe mundësinë të jemi ju dhe të them se kjo qmim nuk është vetëm që kam qenë unë ajo që i kam priktin aktiviteteve. Është fat dhe bekimi im se më kam pas një rreth shumë të ngusht bashkëpunëtor vendas të institucioneve kulturore, shkencore, teatros, sepse kam bërë edhe teatro në teatrin bretëror me Scottish Opera, kam qenë bashkëproducente, si dhe publikimin e libra. Dhe me fanë, muzeumet të cilët ka edhe po pra po të kanë hap derën, po ke dit me i trokit, domethënë se dyrët atje janë, puna është dish me i hap, domethënë di merita është prap se prap më e madhe është ajo dia. Sepse ke dit ku me shku dhe si me shku, domethënë. Po duhet të falenderoj të gjithë ata bashkë vajtësit në këtë rrugtim që më kanë përkrahur edhe familja ime e ngurtë bashkëshorti i njerëzve që më ka përkrahur gjithmonë shpirtërisht, si dhe familja djemt, tash këtë problem, do me thamë, këtë tituj, kam derë që të ndaj me të gjithë shqiptarët, ku do që janë. Ju përshëndes dhe ju uroj fund të mbarë në përshëndes. Falenderit, tash të u shumë përshëndime, më pashë. Gjithë mirë. Ne tani do të shkojmë tek një tjetër Shqiptare, po British, edhe Shërita Ora me Anywhere, dhe pas taj du të kemi një tjetër. Tjetër njëri që e bluzën ban topin, e që bluzën ban topin. Agim Agush, petëm pas pak.